nuk ka si me prisë interes për bukur. Blendi, duhet ta sqaroj. Unë atje shikoj një trup që është me muskuj dhe ai trup certifikohet si një trup fitness dhe nuk duhet të paragjykosh. Nuk lejoj asnjë shqiptar të paragjykoj fitnessin. Është një sport që në Amerikë po bën ami. Në Instagram e ndiqni dhe i bëni like. Fitnessi është më i vështirë, ata që s'kan guxim ta realizojnë dhe ta arrisin. Po flasim tani për jetë sportive, jo për sport profesionale. Fitnessi është sporti më i respektuar dhe më modern i sot për sot. Ku s'ka guxim ta arri, po merremi tani, nuk po merremi me këtë, se s'kemi guxim. Po merremi me sportin si pjesë e. Si federatë e Silvana Mishtaku, mjeke estetiste spitali amerikan.